Nga Tirana udhtoi drejt Malcisë së Malle për të ndërmjetësuar mes kësaj bashkie dhe një biznesi që operon në fushën e energjetikës në këtë zonë. Ministra e Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes Sonila Çato nisi kështu konsultimet por edhe dëgjesat publike me sipërmarrjet. Ajo ndal tek rëndësia proceseve të ristrukturimit dhe deregullimit si pjesë e nismës së qeverisë për të lehtësuar barrën burokratike, jo vetëm mbi shpatullat e qytetarëve, por edhe të sipërmarrjes. Ne po trajtojmë me seriozitet çfarë do lloj ankese që na vjen nga biznesi, qoftë i vogël apo i madh, në raport me problematikën që ata kanë në institucionet shtetërore. Ndaj duam të jemi sa më afër biznesit dhe kemi marrë përsipër që të krijojmë një klim ndryshe për trajtimin e biznesit, sepse ata janë partnerët e qeverisë në bërjen e ekonomisë së vendit tonë. Politikat vendore të jenë politika të përputhura me politikat e qeverisë në raport me sipërmarrjen. Çato shtoi se sot është domosdoshmëri për mirësimi klimës së biznesit, për rritjen e mirëqenies dhe standardeve të jetesës. Kemi të bëjmë edhe me një problem të madh që ne kemi në përgjithësi, në raport me zonat gri, po i quaj të tilla, të legjislacionit në fuqi, të cilat nuk janë aq të qarta sa të induktojnë institucionet shtetërore për të zbatuar ato në mënyrë të qartë. Pra, edhe kjo është një tjetër nismë që ne si zyrë kemi marrë përsipër për të inkurajuar të gjitha institucionet që e kanë në dorë këtë gjë për të interpretuar dispozitat ligjore në mënyrë që të gjitha institucionet të jenë të qartë në implementimin e ligjit. Pas Malcisë së Malle u zhvendos në Shkodër në një takim anëtar të dhomës së tregtisë, duke pranuar se të bësh biznes në Shqipëri nuk është e thjeshtë, pasi ka problematika dhe çështje për t'u trajtuar, Çato shtriu dorën e bashkëpunimit me këtë sektor. Duam t'i drejtojmë së bashku çështjet në mënyrë që të jemi dhe eficient në reformat që duam të ndërmarrim në fushën e ekonomisë, pra që të jemi sa më afër biznesit. Antarët e dhomës së tregtisë dhe industrisë në Shkodër kërkuan që të gjendet një mënyrë si të stimulohet tërheqja e fuqisë punëtore dhe theksuan se problemi më i madh është burokracia ndër njerëz. Është fakt që ka papunësi, por është fakt që në sektorët në ndryshme kërkohet fuqi punëtore dhe nuk ka ofertë. Arsyenat e ndryshme është, ndoshta janë fenomenet që po ndodhin në Europën lindore, pa që i vetën, o largimet, ose kërkesat të shumë matë ma, ose mungesa kualifikimit, ose edhe këto tregjet tipit call center në kështu. Kur s'kam ken ikun për Shqipniet, me një pjesë të investimeve, kam hasë burokracinë në probleme matë mlaja. Vjen keq me thënë, për moment që kam ikë prej Shqipërisë, jam shumë më i qetë se tonë çka janë, për arsye se kam pak probleme me zyret e shtetit. Gjatë takimit u ngritën problematika të ndryshme, ku ministra Çato premtoi zgjidhjet e tyre brenda kurrizave të kuadrit ligjor.